Ministrja e Punëve të Jashtme e Diasporës Donika Gërvalla ishte pjesëmarrëse në ceremoninë e 10 vjetorit të Akademisë Diplomatike në Pejë. Gjatë fjalimit të saj hyrëse, Gërvalla ka marrë shembull demokracinë e Kosovës si të suksesshme, edhe të fuqishme, duke thënë se i doli zot krizave më të mëdha. Historia jonë është dëshmi që përkujton se sa e fuqishme dhe rëndësishme është diplomacia si një përgjigje ndaj krizave dhe për t'i parandaluar ato. Ta ministrja e Punëve të Jashtme e Diasporës Donika Gërvalla: "Diplomacia, tha ajo, është çelësi e zgjidhjeve të krizës, mbrojtja e nderit të njerëzimit dhe stabilitetit." Madje Gërvalla u bëri thirrje diplomatëve të rinj për ta shijuar Kosovën, kulturën e saj, mikpritjen e historisë. "Se jemi këtu, juftoj të vizitoni Kosovën, shijojeni historinë tonë, ushqimin tonë, kulturën tonë dhe ngrohtësinë e njerëzve tanë," tha Gërvalla. "Kënaqurni, eksploroni dhe merrni kohën që të krijoni momente të paharrueshme." Ndërkaq, në këtë 10 vjetor të Akademisë Diplomatike, tema ishte një rol për njerëzimin. Vitaliteti i përpjekjeve diplomatike në reagimin ndaj krizave të shumta është për më tej ministra e punëve të jashtme dhe diasporës, Donika Gërvalla.